më thash, momentin që i servohet ajo, po ka shumë njerëz që edhe nëse i servohet nuk do mi dëgju, edhe nuk e dëgjon. Është një fjalë popullore që thotë deti ka gjithçka. Edhe këtu ka lloj-lloj muzike, ka lloj-lloj njerëz që do mi dëgju, s'do mi dëgju, shumë në rregull, është e hapur nëpër krejt. Është e hapur nëpër krejt. Po rrjetet sociale si kanë ndikuar këtë pjesë, që ceke që tashmë është shumë lehtë, ndoshta me një rrjet social kushdo mundet me hap, edhe me u bë këngëtar në një formë. Është hapësin për secilin. Jo vetëm rrjet social mundet mi bë një kongë kudo mundet me marrë pjesë në secilin televizion, me dalin intervistë, mundet mi promovu me sponsorët i shtin 1.000 euro në Instagram, edhe nuk ka njeri që nuk i del ajo kongë e ti, shumë e thjeshtë. Përpara që ceki zotin Gjavit, këto cena kanë qenë problem. Në radio televizionin e Prishtinës me dalë me kënu një këngëtar, ka qenë është dash më ku një nivel shumë të naltë, procedurë shumë e lartë. Unë së kom rri atë ko, po shka kom dëgju prej matë vjetër se unë që janë, që kjo dalimi. Pse në atë ko ka pas muzikë të pastër, muzikë të mirë, edhe nuk ka depërtu gjithë kush, më thonë tojtë. Zotëri Gjavit, për shkak që i cekëm edhe vitet e të 10-at, procedurën për me realizu një këngë, tekstet, besoj që sot janë kushtet shumë të mira, themi në aspektin e teknologjisë, po kualiteti? Tash po më dhëtë nuk si edhe njëherë të vitet e 80-ta, për arsye se na në vitin 86, shemi e din, e kemi bo një gjerim me grupin tem muzikor në televizionin e Prishtinës. A dhe sa muj nga ka shku për me realizuat program? Një vit. Të më thonë, një program për 7-8 kongëve, një vit ka shku. Të më thonë, konga, teksti, kanë qenë producentat, kanë qenë këtë njerëz profesionalista që e kanë marë, e kanë dëgju çdo vi muzikore, harmonit e ndryshme. Tek atëherë është realizu edhe është gjeru në televizion. Tash është shumë let me bo një kongë, si e ceki genti, të më thonë, pas një problem, bot konga një produksion, do pare i jep, të mira edhe e realizo kongën. Ka njerë edhe gjerimet kryen pak me pare edhe që është shko kjo punë. Realiteti është që kjo. Po une nuk po du me zxate mu bo këtu emisionin me bundë dhe një farë kësi kritiku i muzikës, për shkak se është unë në fillim e ec me kohën, dhe me thonë, po thonë, shemi tri, tash të gjitha ato i diskutoj ec me kohën, dhe me thonë, pregadite edhe orkestra ime, edhe une normalisht jemi të jo adaptu kohës moderne, ritmeve tjera, për arsy, mirë po tash përshin edhe vetë që është situata,